20 miliard drop. Edhe njerë, 20 miliard drop. Ta shi, bos, do doj një duar të rkiti për të bë entuziasmuar, sepse si që shikoni. Faj derë, si që shikoni edhe sot do katuem lesht, sepse unë do bëj prap quiz show ta du majmuni rëp. Ta shi, bos, në quizin e sotëm, do kemi tëftuar një shift vajzash, por që nuk janë shift në jetë, por që kanë dëshirë të bëjnë shift. Do thonë ju kujt t'i plasit e psia se sa duhet bëjnë këto njetë. Por jo, problemi është se këto vajzat dashurojnë të njëtin burë, edhe pasi nuk arritën do të mja dalë për me marë burin për vete, ato vendosin të dalë këtu të quiz show të du majmunin, që të dalë burin, kush fiton quiz show, merë burin për arëm të botët. Atër, pa humbur asë një skus që ko, unë kam vendosur që t'i thrasim dy vajzat që dojnë konkurente sotrëm të botrat. Atër, pa u bërkollë të vi Zilda dhe Sulja. Përshëndetje, Rob, si jeni vajza? Përshëndetje, Zilda, përshëndetje, Zulja, si jeni? Felinda, jo Zilda. Urdhëro, Fela? Felinda. Ku që keni këto jebra për njërës? Kurse unë jam Saranda, Vlora, Fjeri, Flaka, Muqoli. Po, puka, lasi, tjerë. Po, shumë bukur op të botë, mirë se erdhët vajza. Mirë se ju gjetëm, djali. Ta shi, për shëndesi publikut, se s'ka faji se jini me nerva ju, kupton? Ta shi, halin tuaj ne së sharuan, d'akord? Atër ju si se diri kjo është quiz show, ta duo majmunin, rëp? Po. Ju regullat e lojës si diri, ne përzizën e kemi zjetë vetë, d'akord? Si program. Ta shi, ju do zjeni pytjet. Okay. Ta shi, në momenti që ju frimzon një pytje, fat do shtypni këtë sfugjerin që gjatë si sfugjer, po së është sfugjer, është pulsat high definition, edhe do të merdi drejtë e fjallës duke të ta duaj muri, fap, unë ju jep drejtën. Okay. D'akord? Po. Atër vajza, në shpjegoni pak së deshet, pse erdhët këtu këtë emision. Unë kam ardhur këtu sot për mashkullin e jetës time që quhet Paperino Gërdalla. E përshëndes si Paperino? E përshëndes dhe unë, dhe me zi presë të bashkohe me të. Po? Shpresoj që kjo emision tjetë vendimtar për historinë tonë të dashurisë, sepse kemi provuar shumë mënyra, zotri. Po? Kemi provuar të ndajmë me Teka Qift, me Kujti Bje 52-shi, me Bubble Trouble, Call of Duty, me Candy Trash, arritëm dhe nivelli 666, u dojgjëm për një jetë, për 4 tulla kalonim nivelli tjetër, dhe nuk arritëm do të ndajmë Paperino Gërdalën. Po, pëse se provuat edhe me ka qëtë, se base kështë darë? Do është ta duhet e këshën provuar edhe këta. Dakor, qëka e blem? Po, ti, sa deshe që e rrë dhe misojët, qëke? Si që kam? Po. Kjo histerikja, kjo është një histerike? Kjo budala që ka ma ka marrë mua Paperinon? Si vjen tu? Paperino. Paperino, whatever. Kjo është një histerike? Po si, si ka mundësi që Paperino të rime një histerike si punase? Kjo është histerike, kjo ka kartel, kjo është një... Lebrush, nuk e ti... Lebrush, që co? Lebrush? Dakord? Që co, Lebrush? Ua, Lebrush! Që co, që co? Qar? Pse që co është? Që co një vajza se nëse agravoheni më shumë, unë do të rrasë bodyguardin të në zumëcin dhe jo pretë fjokë, dakord? Dhe ta thrasë Rëp të botët! Shetsoni! Jam e qëtë, jam super e qëtë! Dukër sa e si e ti e rëpë. Kujdes, mos ta thujë këtë si Edwin Raba në kote ti. Pilives! Atër, pa u bërkot, do të fillojmë shown, Paperinoja për ju pret vajza, do të të regoni se ju si ke vales. Dakord? Jemi gati. Atër, pa u bërkot, le të fillojmë quiz show të duhu majmunin. Atër, përgjigja e parë për sot... Ta duaj munin! Po, që pa duaj munin, s'kam fillu a kova? Më falj, jam shumë emocionuar. Që co? Jam gati të bëshdoj që për Paperino. Përgjigja e parë për sot është... 1997! O, rop të bot. Po, ku e morë veshme, ku e morë veshme? Më falj, se e pashtë të eskaleta poshtë, dakor? O, sot e ma, o, cumët! Kam thonë, mos e në eskaleta, në vetë pa vetë, se në smullu të sekretin e emisionin! Po, nuk është ashtu si e thatë ju, është 1997, d'akord? D'akord. Letë filloj loja! Ta ku majmunin! Po! Na lirua nënat në vitin 1997. Po, ne ka liru nënën, tatë një otë timet, po! Jo, sësht kjo, gatrova, sësht pësa! Ta ku majmunin! Po! Baba e më zuri dashnore në vitin 1997, d'akord? Ja, ma ja! Jo! Po, kusht ta një babli, maj, budale, që nuk duhet dhe dashnore të babli ta? Se një fasur, po, ta ku majmunin! Po! Pas
vitit 1996, vjen viti 1997. O, rëmsesjur! O, pëtale, që të zonë? Ta të majmune! Po! Rozana Radi, shkulli vedullat për herë të parë në 97-ën? Së thuvë! Po! E shkulli vedë Rozana? Po! Me sa hoqi? Me kështu, pincet! O, zëtë qarë pëtale! Sësht! Du majmunin! Po! Në vitin 1997, për herë të parë në një festival shqiptar, doli Lakuriq, Adelina Ismaili! Së thuvë! Po! Lakuriq komplet? Komplet! A kishte njerëz në sallë? Plot! E pa njerëzit Lakuriq komplet, Adelina! Po! Mos që flohar rëftë e modhe! Skandal! Se edhe njerëz të tisin e rumë rëftë e jesin brek në koncert! Ne, se vazhdojmë, sësht e sallë t'ja ki fut këtë komplet! Po, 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 kama! Skama! Maroj kohës se keni zjeti i grup kompletër! Po si s'tu ftoni fare për papirirën duhet të dashur, nuk e kuptoj! Atë vajza ja futët kotë, nuk e zjetët pyetjen e sakt, pyetja e sakt që ju duhet kishit zjetër pëse se zjetët, është 1000 plus 900 plus 90 plus 7, sa bëjnë? Ta du me mëjmunin, 88! Po jo me budale se përzizën e kam dhënë vetëm që ja futët kotë, nuk e zjetët... Ta du mëjmunin! Po që të thumë? 2000? Po jo me se e thashëm... Ta të majmunin, 95! Po jo me 1997, jo thash fillim, o budalit... Ta të majmunin! Po që të dojmë? 7! O, rëm të botër, sot për... O, sot i vazhda s'ka dojmë, o, rëm të botër... O, të mbleni ratër, se po bëjë këtë benja, rëm të botër, të vras vete... O, ku shpika sjetë... Ta të majmunin! Ta të majmunin! Po që ke, moj? Të traton gruaja... Të traton gruaja, bua? Ta të majmunin! Me bekimin! Me bekimin? Ta të majmunin! Por... Ka një Ford! Ka... Po, ka Ford bëkimi, rëmë! Ta du majmunin! Po! Ka mustache! Ka dhe mustache, rëmë të botë! Ta du majmunin! Po! Në orën 4 me 6 do ditë! Së thumë! Ta du majmunin! Po! Mine peza, kati 4! Shpia ime, moro! Ta du majmunin! Po! Dhe kur janë bashkë në krevat, vdesin të shikojnë ty në televizor! Më shafin mu live! Po! Alo? Alo. Shtëpia e shefset Duribadhit? Po. Për shëndetje, ku shirë ju? Jam Bekimi. O, zoti Bekimi, po si e jam rrët? Mirë. Mirë je? Mirë, pak i lodhë. Largo pak atë televizorë, se i të fërën. Po. Ule pak volume televizorët, se të gjaj me shkputirë. Moza, ule që këzirën, moza. Moza, o rrëpë të botrat, o veshka mozës i ku përleshëm. O Bekim, po si e, po sa të doke shpia ime? O shblokoj tuba. Shblokoj tubin, e? Dakord, po është urrish shblokoj tubat që të vijun edhe të shblokoj zort, pastaj. Po është u me i pak grunë t'i flas? O moza, na foli që këti. Ala! Ha, me leporu, që po bët? Ha, që ti? Si e ka lovë, u lodhe? Po mirë, qka të lodhë, këtë drejqit të lodhë. A, bra fika, rëmë të botës. U sërë humoristi, po mirë, a vune zelet? Jo, zemër se kisha për të thash pra, po meresh e pak me këtë, një po jo ke pra... parasysti qa po bënim. Po jo pra, vej zelet, hidhir i gonë, edhe maj me mua bet Bekimit që kur t'vit t'i ka duj veshka, t'vezet edhe syt t'i ka duj. O qeti, të lutem zemër mos bëk shu. Ha. Edhe unë e di që ti dojtë me trahtoj me atë shicën dhe supermarketi t'a shi. Shicën unë? Po jam djali ndeshëm, un kam qenë i rivjer moj para se t'ifta ti o çelpsir. Po i vizhe po ne. Un kam ukur vizhein me ty moj çelpsir. O do të pres flok të pik spir of the water. Di për jashtë jurëm të mos ti shumë, o shtrik. O vdek papirino sot, di për jashtë. O vdek papirino sot, di për jashtë. Papirino? Çelpsir. Ma bërë Allah se la trato gruja. Ti do të